Sali Berisha zhvilloi një konferencë me gratë ku morën pjesë anëtarë të Partisë Popullore Europiane dhe ato të Christian Democratic International. Gjatë fjalës së tij, ai ka sulmuar kryeministrin Edi Rama për gjuhën që përdori gjatë fushatës zgjedhore, duke e quajtur atë mizogjenist. Dilte gjithnjë me diferencë nga burrat, tani është përbys sepse është përbysur shkollimi. Është bazuar shkollimi dhe tani në testin e inteligjencës gratë në fakt dalin më mirë se burrat. Kjo është e vërteta. Nuk e them se tani çfarë ndodh në krahun tjetër këto ditë. Fjalët kyçet e tij, cilat ishin në këtë fushat, para zonjave, çryk, autik, knet, buf dhe natyrisht ajo që është ndarë, ajo është heroin, sipas tyre, çka nuk janë realitete këto, Pra, ky është fjalori i tij në pamje, por në thelb është mizogenik dhe i ka rrënjët në doktrinën e Freudit. Në këtë kuadër, ai gjithashtu kritikoi heshtjen e kryeministrit për krimet ndaj grave, përfshirë vrasjet dhe dhunën, duke akuzuar atë se ka krijuar një atmosferë të tillë gjatë 12 viteve të tij në pushtet. Ne kemi sot ose regjistruar këto 10 vite numrin më të lartë të vrasjes së grave, krimin më të shëmtuar. Përsëri nuk është e drejtë, por hesht atëherë të paktën me heshtin e tij, ai në një mënyrë ose një tjetër favorizon këtë klim agresive ndaj vajzave dhe grave. Në fund, Berisha theksoi se Partia Demokratike do të vazhdojë të angazhohet për të siguruar suksesin dhe avancimin e grave dhe vajzave në shoqëri, duke shprehur angazhimin e saj për të mbështetur çdo nismë që i shërben përmirësimit të pozitës së grave.